Akset kryesore nacionale të qarku të korqës janë të kalushme pa zingjirë, e thënë ndryshe nga kapshtica në qafthan dhe nga korqën rëtim të pikës e kalimit kufitar të goricës kalohet normalisht. Me zingjirë kalohet si pas përgjesit të rrugve nacionale të juglindjes gëndjan pere, në akset korqë dardh, korqë voskopoj dhe në segmentet të caktuara qafë leskovik. Gjithë një si pas përgjesit të rrugve nacionale, trasia e dëborës ka shkuar në dhe në 1,20 m në dardh dhe kolonjë ka rreth 17-18 vjetë që kjo situatës ka qenë asë njërë. Trashtia të borës ka rritur 30 cm këtu ku jemi në pjesa e korqës, e dherë në një metrë e nëzajtë pjesës të kolonjës edhe në dardë. Të gjitha kompanitë kanë qenë gjatë gjithë natës për pastrimin e akse vërgore, pasin që të një situatë shumë e vështirë edhe pjesës të korqë pirkë, është bërë mundur pastrimi gjatë gjithë natës, kriposja, dhe aktualisht vlen të eksoj që vetë maksi dardës, pjesër ishtë, pjesët tjera mund të verifikohen një gjithë atë gjithët kalushme pa probleme, në të gjithë qarkun. Dardë është kalushme me zingjirë, por që për momentin pjesër ishtë është e, e pastruar e kriposur, por që në lartësisht është me zingjirë. Dje kanë që në dy orteqe, dy shkitje dëbore masive, rrëtë në 150 m3, dhe e, është blokuar për rreth një orë aksi dartës, është ndërryrë, pasi e, ne mendomim që drejtu e mjetëve mund të kishtin probleme dhe për sigurin në tyre është blokuar, është ndërryrë dhe aktualisht është rruga e pastruar, e, është ndërryrë nga dje, do më thënë dhe për rreth një orë është bërë e me zinqirë. Vlenë të falenderoj jo vetëm kompanit që kanë, kanë punuar mbi kapacitetet e tyre, por është rasti veçante që në kanë mirë kuptuar të gjithë korqarë, të gjithë dretu së të mjedeve, jo vetëm që kanë reduktuar lëvizjet e tyre në qarkën e korqës, gjatë mbremjës të djeshme, por që dhe paisjet dimërore i kanë pasur jo vetëm në mjetë, por edhe kanë vendosur në shumë raste. Pra kanë qënë pjesë e ndimës tonë, vlerë të falenderoj sinqerisht të gjithë korqarë. Tashme nuk do kemi rrëshet borë, do kete rrëshet letat borë, por do kete qarku i korshës do përfshjet nga temperaturat të ulta dhe do kete efektet të ngritësash. Për këtë arsujen jemi drejtuar të gjithë kontraktorve të vazhdojnë me kriposin në të gjitha pjesët ku ne kemi probleme, që rrugët i në pa probleme në të gjithë qarkullush.